Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u bë personi i parë që e mori vaksinën kundër COVID-19-s një ditë pasi që 24.000 dozat e para të vaksinës të prodhuar nga kompania AstraZeneca mbritën në Kosovë nëpërmjet programit COVAX të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Kryeministri Kurti u vaksinua në sallën 1 tetori në kryeqytet që ndodhet në qendrën e studentëve dhe cila do të jetë qendër e vaksinimit në Prishtinë. Autoritetet thënë se vaksinimi në shkallë më të gjerë pritet të filloj nesër në kryeqytet derisa në ditët në vazhdim edhe në qytetet të tjera të Kosovës. Si pas planit të veprimit, të parët që do të vaksinohen janë punonjësit shëndetësor dhe personat mbi moshën 80 vjeqare, si dhe ata me smundje kronike më të rënda. Programi COVAX është zotuar të ofroj Kosovës 100.800 doza të vaksinës. Kjo sasi është larg të qenit e mjaftueshme për nevojat e Kosovës, e cila pjesën tjetër duhet ta blej vetë. Kosova është vendi i vetëm në Evropën Juglindore që nuk ka pasur asnjë vaksinë deri tani. Disa qindra punonjës shëndetësor janë vaksinuar në Shqipëri me mbështetjen e qeverisë shqiptare. Vaksinat e para mbritën në një periudhë kur Kosova po përballet me shtim të numrit të viktimave dhe të të prekurve nga koronavirusi. Gjatë muajit mars, Kosova regjistroi 19.525 raste të reja me COVID-19, 10.533 raste më shumë krahasuar me muajin shkurt, kur ishin identifikuar 9.012 raste. Kjo është shifra e dytë më e lartë mujore nga përhapja e pandemisë në Kosovë pas muajit nëntor të vitit të kaluar, kur ishin identifikuar 19.754 raste me COVID-19, pra 209 raste më shumë. Kosova konfirmoi 245 vdekje nga COVID-19 gjatë muajit mars, 124 më shumë se sa para një muaji kur humbën jetën 101 persona. Aktualisht 88.775 është numri i përgjithshëm i të prekurve dhe 1.824 numri atyre që kanë humbur jetën nga pasojat e koronavirusit. Kosova vazhdon me masa të lehta kufizuese për frenimin e COVID-19, ndërsa ekonomia e saj po përballet me vështirësi për turim më këmbur nga pasojat e pandemisë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.